Jemi në transmetim me Olsi. 3, Amen. 2, 1, 0. Uno! E po këta që Big Brother në Ishte hangri çik deri këtu ke. Nishani. Hangri shpirt. Kujtoni se është humor, po jemi në transmetim. Jo, jo, po e kishim kështu, e kishim. Po diskutonim Big Jo, Brother. u rrëmbyem në Big Brother që në vjetër. Kush del? Ka kamera të fshehta, ishin. Del. Ishin te lavanderia. Kush del? Ti e do dhe me, do të me të sqaru pse del ai këtë vit, ë? Okej. Nominimet e se. Një emër, një Ti arsye. do doja, më fal Olca, këtë do kisha dash shumë që mos të dilte ai Venozi i shkret, mos të dilte fare dhe ta shifsha me tanin dyshe. Do kishte Gerti, ishin ca emisione përpara, se pas ke nevojë për kemi dyshe me kujtesë. tanin ai. Një kryevepër. Dhe e përshëndes. Del Angelo. Ja ku i kemi emra. Pra, Angelo, Angelo, Angelo. Artan, Gimbo, Kristi, Jo, Mal. Gjimpo, jo, Gjimpo ka koma për tregu. Del Angelo se e ka, për mua e ka shkëputur vëmendjen nga Big Brother dhe është totalisht në pikën e dorëzimit, është dorëzuar dhe thot Ju e dini që Gimbo e pas ka emrin Gzim? Po, dia tha gëzim ai. Vërtet? Gzim. Dhe ashtu sjell, edhe kur flet Edhe vetë, gëzim, do, sjell do, shumë bo, gëzim, Ka vërtet. energji, E ka shumë atë- energji. Del Angelo Mardiola. Del Angelo. Del, ups, del Angelo. E, pra, Angelo pa diskutuar. Del Angelo për të vetmen arsye sepse nuk ka një pikë referimi S'ka më, ka më konsumuar. në Big Brother. As një lloj pike më referimi. Po. Po ne do i thoshim në emision këto ju të dy pse ikët deri andej. Diskutonin. E, dhe... Që ta sqarojmë, tash, do të se ne, kështu si e feti Mos Madorën pini më atje. cigar. Atje, e kupton ti? 7 operator. Po, ja, këtu, ja, këtu 10 ishin, veta e, tash prapa e lutem, sken, tash, pa mos merak ashtu, fare, se- pa mela. Angelo ka rënë në një Angelo jam dhe unë ka rënë në gjumë letargjik, e ka Bravo. harruar fare që është në Big Brother Por do dali, nuk e ka dalë dhe këtë vjen tipit keq që nuk e kupton rëndësinë e mundësisë që i është dhënë, edhe s'po e shohim më fare, Sa e kështu që hidhur ishte kjo. s'po e kupton rëndësinë e mundësisë që është dhënë. Kaq. Jo, ne kur bëjmë analizat se kush del, bëjmë analizat se kush ka më pak interes, kush zgjon më pak interes te publiku, dhe tre nga të cilët që zgjojnë më pak interes nga të gjithë këto janë Artani, Mali dhe Angelo. A, është edhe Malin. Po dhe Mali ka një element që domethënë e ka një këmbë në shtëpinë e vet dhe një këmbë te shtëpia e vllait të madh, ë, nuk është se ka një këmbë anë një këmbë këtej. Por që midis këtyre të treve, mundësinë më të madhe që mos të marri vota shpëtimi është Angelo. Sepse Artani mund të do e ka të Na bën Artani për ka të qeshur nëpër prag. që është kjo core-i vet tash, ti e ka të thelbin e vet që ë kurse Mali sigurisht që është një personazh që është i dashur edhe për faktin që duam s'duam ne përfaqëson Kosovën, sado që ne themi jemi një, ë? Jo, po Mali, shiko, Mali është goxha simpatik si personazh. Edhe i kupton gjërat dhe analizën nuk është se e ka të dobët. Ai ka probleme me po komunikimin dhe me të shprehurit dhe ajo ka për ta penalizuar. Ajo ka për ta penalizuar dhe nuk ka situatat e tij. Më vjen gjynaf se është duket që është djalë i formuar, djalë Nuk do Olco, ai nuk do. Nuk do më. Big Brotheri për te formimit është çështje karakteriale, është çështje guximi, është janë disa elemente. Nuk do më, ai është Po interesant në emrat dhe analizën që bët ju dhe sidomos më të plot në tre emrat që përmendi Olsi, është fakti se pyetja është kë doni të shpëtoni dhe nga gjithë sa thatë Po, pra. ju, i bie që dhe Rogerti, pra i shumë diskutuari, i spektaklit të brendshëm, i bie që ju nuk e shihni fare të rrezikuar. Rogertin do me shpëtu gjysma e Shqipërisë. Po, se Po, jo, më këtë javë, jo, jo, këtë javë, jo, javë tjetër. Po. Nuk e shpëton, nuk e nxjerr njeri Robertin, e shpëton. Rogert. Rogertin, Rogert. ndjes, ndjes, Rogertin, ndjes. Jo, ndjes, Rogertin. Ose Rostrit. Po, po, për të vetmin fakt sepse duan të shikojnë deri ku shkon negativiteti i tij, deri ku shkojnë limitet e atij njeriu, duke cënuar limitet e të tjerëve. Po, mbi të gjitha nëse krahasojmë me Angelon që s'na jep asgjë dhe diku që na jep diçka, edhe pse është në negative, prap ne do kapemi te diçka, dhe diçka do shohim. Sepse jep diçka do shohim. Edhe negativja është emocion. Negative. Negativja është një emocion më i lartë. Negative është më emocioni më i lartë i mundshëm që mund të ketë qenia njerëzore. Ose më i Po na jep thellë. diçka, nuk është se është përballë një personazh që po na jep diçka pozitive edhe ne tani të zgjedhim. Ai s'po na jep asgjë. Lucës se çka negative. Pro, një nga aktorët më të mëdhenj që kemi pasur. Sepse negativiteti është emocioni, Gert. Dhe ka rrëmbim të fortë emocional negativ. Po, pikërisht sepse është emocioni që të gjithë njerëzit fshehin përballë të të tretëve, të tjerëve. Dhe kur i vjen momenti kur sidomos me duart e tjetrit të nxjerrësh gështenjat. Është ora, edhe të marrë shpirtin sa njet, 1 2 3. Sa njet. Të vdesin fare, pa pa pa. Sa njet. Do të thënë kësaj, kësaj puntate nuk e di jo, Gert Ferra. Nia, Sancha, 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 Sancha. Ne di ikim të Sanire. Sancha. O Nia. Nia, Nia, kompania, se çfarë kujtove ca. E, Gert Ferra, Mardiola Baço, Pamela Shezi, Olsa Bazi, ju të dy keni një bast që presim. Uh, nuk e dim deri në finale, deri ku mund shkoj. Do prisni juve. Se nuk e dim deri sa do shkoj, sa do jetë rrugëtimi i Mateos edhe Brikenës. Po do pim, do pije, normale. Një pije, një pije falas. U shumë martua dhe nuk u gëzua. Ashtu dhe. Ashtu dhe. Që kemi këto deklarata. Kështu që Po, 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 ato martohen, ne gëzojmë, pra, kjo është ideja. Bravo. Ata martohen, gjithë tjerët tërbohen. Ju që na ndoqët gjithashtu faleminderit që jemi nesër këtu ku si gjithmonë ka veç një ftesë në orën 5 Top Channel.